Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në episodin e 4 të OCD Shqip Podcast. Sot do doja të flisja për diçka që personat me OCD e vuajnë njerëzakonisht shumë, që është pasiguria. Thjesht duke përmendur si fjalë, mund t'ju sjellë shumë ankth dhe gjithashtu mund t'ju sjellë mendime rreth OCD-s. E vërteta është se ne përballemi me pasigurinë çdo ditë dhe nuk i kushtojmë rëndësi gjërave që mund ndodhin rreth nesh. Po kur vjen puna tek OCD-ja, është shumë e vështirë të gjesh dorë nga siguria. Dhe kjo na çon të mendojmë skenare nga më të ndryshme pa marrë një përgjigje përfundimtare. Sepse nuk ka një përgjigje përfundimtare. Çfarë do lloj gjëje që ju mund të mendoni, nuk mund t'i jepni një përgjigje 100%. Jeta nuk është matematikë që na jep një ekuacion që duhet ta zgjidhim dhe nëpërmjet kësaj zgjidhje ne duhet të jetojmë jetën. Ne thjesht jetojmë sipas mendimeve tona, vlerave tona dhe kaq mjafton për ta jetuar jetën ashtu siç çdo kush ka dëshirë ta jetojë. Çdo përpjekje që ne bëjmë për t'i dhënë zgjidhje diçka që nuk ka përgjigje, thjesht na largon më shumë nga gjërat që kemi dëshirë të bëjmë. Në fakt, trajtimi i OCD-s në vetvete është shumë i thjeshtë, por shumë i vështirë për t'u arritur. Nëse ju vijnë mendime në kokë, ju thjesht nuk duhet të bëni asgjë. Dhe nëse arrini ta bëni këtë gjë çdo ditë, atëherë ju do të keni më shumë kohë të merreni me gjërat që kanë me vërtetë rëndësi në jetën tuaj. Dhe për ta mbyllur, dua të ndaj me ju një nga gjërat më me rëndësi që unë kam mësuar gjatë terapisë, është se unë nuk mund të sigurohem që ato çfarë kam frikë unë nuk mund ndodhin. Por unë mund të vazhdoj të bëj gjërat që kanë rëndësi për mua, duke marrë parasysh rrezikun që çfarë do lloj gjëje mund ndodhi. Të gjitha këto që fola janë thjesht një reflektim im personal dhe mbase dikush prej jush mund ta gjejë veten në të njëjtin pozitë. Duke ju falendëruar për dëgjimin tuaj, të dëgjohemi sërish me të ftuarit e ardhshëm në episode të tjera. Faleminderit dhe fundjavë të këndshme.